Zonja dhe zotëri, mirëdita. Sekreti i madh i Hormuzit, loja e fshehtë SBA Rusi-Kin për ndarjen e planetit, kur mund të gjunjëzohet Irani, janë temat që do të flasim sot, ndërkohë që bota është e gjitha me syt atje si po riformatohet dhe si po ndahet tava e madhe. Imagjinoni pak një skenë që do t'ju tregoj tani. Donald Trump sapo ka shpallur një blokadë të hekur detare ndaj Iranit. Tensioni është në pikën e vlimit, bota pret shpërthimin e luftës, ndërsa presidenti Donald Trump ka porositur McDonald's. Me ironinë e tij karakteristike, ai thotë se kjo situatë ka nevojë për një vakt fast food. Janë të shijshëm, Donald Trump i ka qef. Pas kësaj buzëqeshje me patate të skuqura, fshihet lëvizja më agresive ushtarake e dekadave të fundit e Donald Trumpit, për ata që thonë nuk mbush dhe për ata që thonë është gjeni, po ju a shpjegoj. Uber Eats mbërrin në shtëpinë e bardhë. Uber Eats është një shërbim i cili në Amerikë çon kush ka makinë, çon dhe shpërndan ushqime dhe fiton dhe i lek. Ndërsa marina amerikane është duke rrethuar portet iraniane, në Washington ndodh e pabesueshmja. Një grua amerikane thjesht dërgon porosin Uber Eats në shtëpinë e bardhë, pret një roje, takoj një roje sigurie tek shtëpia e bardhë, por derën ja hap vet Donald Trump. E pyet për emrin, e fton në një konferencë për shtyp dhe i jep $100 bakshish. Cili ishte mesazhi? Donald Trump po i thot botës, unë nuk jam as pak i interesum, as pak i shqetësum, as ma ndjen fare për atë që është duke ndodhur në Iran. Për mua, sot është një ditë e zakonshme. Në zyrë kam porosit McDonald's. Donald Trump e ka qef shumë McDonald'sin, për gjithë ju që nuk e dini. Amerikanët në përgjithësi edhe të shëndoshët për i tyre kanë qef shumë të hanë McDonald's dhe hamburger, e shoqërojnë me kola ose Pepsi. Mesazhi i Trumpit ishte që unë jam në një ditë normale në zyrë. Dhe mesazhi nuk bëhet sepse ai nuk mbush, apo sepse ai është njeri që po çmend botën. Jo, ka 9 tekste brenda tij. Realiteti që ai do t'i përcjell botës do të thotë që unë nuk ma ndjen, Irani dhe pala tjetër janë në panik. Tani të shohim pak Teheranin, panikun, lojën kineze, lojën ruse dhe lojën amerikane, do t'i shohim të gjitha. Por është vërtet ka që thjesht kjo histori? Pra pas skenave, Irani ka filluar të dërgoj oferta sekrete për negociata amerikanëve. Në Iran i ka kapur paniku, për këtu ka hyrë në lojë Kina. Pekini e ka refuzuar blokadën në mënyrë absolute. Dhe pyetja që po mban pezull Pentagonin në këtë moment është: çfarë ndodh nëse një luftanie kineze shoqëron një tanker iranian? Një hap i gabuar në këtë moment dhe McDonald's i Trumpit mund të kthehet në fillimin e luftës së tretë botërore në formën e saj zyrtare, sepse ne jemi brenda luftës së tretë botërore. Ndërkohë që ndodhin të gjitha këto, një general vjen nga Amerika në drejtim të Shqipërisë dhe pritet të ndryshojë lojën dhe ekuilibrat e Tiranës. Generali Eric Wendt me uniform i veshur ushtarak dhe sigurisht vjen në një Ballkan të trazuar, i cili pritet të marrë koordinatat e reja ushtarake amerikane me ambasadorin e ri të veshur ushtarak, general, i cili vjen në krye të ambasadës në Tiranë. Dhe kur e mendoni se jemi larg atij zjarri në lindjen e mesme, vështroni pak nga Tirana. Trumpi nuk është duke dërguar një diplomat karriere si ambasador në Tiranë, kujdes, por një general të forcave speciale. Eric Wendt, një njeri i operacioneve sekrete në Afganistan dhe në Kore. Po pse një general në Shqipëri? Pse Ballkani nuk po trajtohet më si diplomaci, por si një zonë sigurie ushtarake e nivelit lartë? Shqipëria po kthehet në një bazë ushtarake dhe në fortesën e re të Amerikës në Adriatik.
Ky është vetëm një mesazh. I shohim pastaj tjetër. Do të shohim sot, miq, dhe do të zbërthejmë gjithçka me kujdes. Nga buxheti i shtëruar i Izraelit për luftën lindjes mesme tek negociatat sekrete në Pakistan, të udhëhequra nga zvendës presidenti J.D. Vance. Apo shkojmë në këtë moment drejt një paqe të detyruar, apo drejt një kolapsi global që do të ndryshojë çmimin e naftës dhe fatin e Ballkanit një herë për gjithmonë. Qëndroni me mua, sepse kjo që po shihni sot nuk është thjesht politik apo geopolitik. Është rishikimi i hartës së botës që është duke ndodhur nën tryezë dhe pas perdes, pas McDonald'sit të Trumpit ndërmjet Amerikës, Rusisë dhe Kinës dhe shumë zhvillime të tjera, të cilat do t'i shohim bashkarisht. Sot jemi më 14 prill 2026. Presidenti Donald Trump, pasi shpalli se ka vendosur një blokadë detare ndaj Iranit dhe se ajo ka hyrë në fuqi, doli dhe foli me ironi se i tha gjithë botës, kam nevojë të haj një McDonald's, një hamburger. Ju e dini pra që ai e ka qef dhe amerikanët në përgjithësi e përdorin shpesh McDonald'sin dhe gjërat e tyre më të preferuara në Amerikë, ndër gjërat më të preferuara është Uber Eats. Gruaja vjen, e sjell porosin me Uber Eats dhe shkon tek Donald Trump, mendoj që do dalin në roje, do ta marr porosin. Por nuk del roja, del Trumpi. Pra gjithçka ishte përgatitur me skenar si një film hollywoodian. Amerikanët janë mjeshtra për këtë histori. E mori Donald Trump gruan dhe i tha, si mendon t'i fusim bashk një konferencë për shtyp, sepse më kanë thënë që ju jeni një nga përkrahësit e mia më të zjarrta. Po, i tha zonja, nuk ka asnjë problemi. Me zonjën e Uber Eats, presidenti Trump del bashkë me të në krah, jep një konferencë për shtypi për mbar botën, përcjell mesazhet e tij dhe i jep zonjës tips, një bakshish, $100, e sheh gjithë bota dhe gjithë Amerika, dhe i thot tek veshi zonjës me zëmbë pak më të ulët, zonjë, nuk mendojmë tani për tani që të marrim taksa apo të vendosim taksa për bakshish. Mesazhi në fakt që kërkon të jepet nga Trump është se ka nevojë që t'i tregoj botës se nuk janë ndjen për këtë moment, nuk është i interesuar fare për atë që është në lindjen e mesme sepse kontrollon lojën. Por në të njëjtën kohë, mediat amerikane po tregojnë se Irani ka dërguar një ofertë për negociata. Dhe ky zhvillim është i pazakontë dhe shumë i rëndësishëm, sepse na zbulon diçka. Apo gjujzohet, po dorëzohet Irani? Në SBA ka ndarje mendimesh. Figura si Dennis Ross dhe John Bolton e mbështesin blokadën në këtë moment, por platforma të ndryshme, si për shembull Responsible Statecraft, e konsiderojnë atë të palishme bllokimin e botës luftë e detit sipas konventave ndërkombëtare dhe sipas ligjit ndërkombëtar. Ktu na shfaqet një problem i madh që është Kina. Kina ka refuzuar në mënyrë absolute blokadën sepse ka interesa tregtare dhe importon naftë që kalon nga ngushtica e Hormuzit. E gjithë ekonomia kineze mbahet me naftën që kalon nga Hormuzi. Pra, në qoftë se mbyllet Hormuzi, mbyllet edhe gryka e naftës për Kinën, që do të thotë do të pushojnë fabrikat e saj. Pyetja që shtrohet në këtë moment është çfarë ndodh nëse marina kineze, ushtria kineze, flota ushtarake kineze shoqëron tankerat që transportojnë naftën e Kinës. A do të bllokojë Amerika anijet kineze? A do t'i godas Amerika anijet kineze? Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtu ndërhyjnë për të ndaluar anijet kineze të shoqëruara nga flota ushtarake kineze, atëherë këtu rrezikohet të ndizet fitili i madh i përplasjes, ai fitil të cilin Kina dhe Amerika kanë dashur ta shmangin deri në këtë moment. Përplasja e madhe Kinë-Amerikë, nëse nuk ndërhyn Amerika për ta ndalur, do të thotë që blokada e Amerikës e vënë në Hormuz bie menjëherë dhe o zoti president të bëft mirë McDonald'si.
The Wall Street Journal shkruan sot në Amerikë se Arabia Saudite ka ushtruar presion të fortë ndaj SBA-ve në mënyrë që ta zbuz blokadën kjo, sepse iranianët kanë çuar mesazhe. Iranianët kanë çuar mesazhe për Amerikën nëpërmjet sauditëve se janë gati për negociata dhe se janë gati edhe për shkallëzim. Sauditët i kanë çuar lajmin në Washington dhe i kanë thënë amerikanëve se Huthët mund të mbyllin Bab el Mandeb në qoftë se marrin një zile nga Teherani. Dhe aty transportohet edhe nafta Arabi Saudite dhe theksojnë gjithashtu se Huthët mund ta bëjnë këtë nga ora në orë. Dhe amerikanët nuk munden t'i ndalojnë, sepse e patën një përballje me Huthët para pak javëve dhe rezultoi që u bën disa goditje dhe u tërhoqën nga goditjet. Ndërkohë që Irani pretendon se është duke thyer blokadën me flotën hije iraniane, anije të vjetra, të cilat nuk gjurmohen lehtë, testi real do të jetë në këtë betejë të Hormuzit, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës të përpiqen të ndalojnë një tanker real iranian, sepse kjo mund konsiderohet akt i hapur lufte. Nga ana diplomatike e kësaj historie, The New York Times njofton se janë duke u zhvilluar negociata mes SBA-s dhe Iranit, edhe pas atyre të Pakistanit udhëhequra nga J.D. Vance në Islamabad. Dhe amerikanët i kanë kërkuar në Islamabad ndalimin e plotë të pasurimit të uraniumit, largimin e rezervave të pasuruara të uraniumit nga Irani, taksative, ndërsa Irani ka ofruar ndalimin e pasurimit të uraniumit për 5 vite, uljen e nivelit të uraniumit pasuruar në një fazë i cili nuk e bën atë uranium të rrezikshëm dhe të mundshëm për të prodhuar armën bërthamore. J.D. Vance ka kërkuar prej iranianëve 20 vite ndalim. I hipi aeroplanit, u kthye për në SBA dhe i tha presidentit: "Don, Mr. President, unë i kërkova iranianëve 20 vite shtyrje të programit bërthamor apo të pasurimit apo të bllokimit të programit bërthamor të Iranit. Çfarë mendimi keni?" Donald Trump i thot J.D. Vance: "Faleminderit zoti Vance për gjithë këtë përpjekje fantastike, tremendous job që ke bërë, nuk dua as 5 vjet, as 10 vjet, as 20 vjet." U kthye dhe Trump e refuzoi ofertën që kishte sjell me vete nga Islamabadi J.D. Vance, sepse Trump kishte projektuar kushte akoma më të forta dhe më agresive për Iranin. Trump synon një marrëveshje më të ashpër, më agresive se ajo e Barack Obamas, duke kërkuar ndalim dhe bllokim total të programit bërthamor për një periudhë të gjatë. Në këmbim të çfarë? Në këmbim të heqjes së plot sanksioneve dhe Irani të kthehet një shtet normal. Ndërmjetës në këto negociata janë Turqia, Egjipti dhe Pakistani që po punojnë fort. Sipas Associated Press, është rënë dakord për një takim të ri të njëjtën pas nesër, por nuk është përcaktuar ende se ku do të bëhet ky takim, sipas Associated Press. Sauditët tani preferojnë zgjidhje diplomatike, ndërsa në Izrael që është komplet kundër negociatave, vazhdon të bëhet presion. Benjamin Netanyahu ka deklaruar se lufta mund të rifillojë në çdo moment, i njofton popullin e Izraelit dhe i ka kërkuar IDF, Israeli Defense Force, të jetë gati për çdo moment. Por një njoftim na vjen nga Haritsi izraelit, i cili na tregon se situata brenda Izraelit nuk është aq e qetë. Është problematike sepse buxheti fillestar i paraqitur për luftën, i përgatitur për luftën e Iranit ishte 12.5 miliard dollar. Në vetëm 40 ditë luftë janë shpenzuar 11.5 miliard dollar. Pra pothuajse i gjithë buxheti i përgatitur për luftën e lindjes mesme tashmë është konsumuar vetëm për 40 ditë luftë. Për më tepër se kaq, lufta në jugun e Libanit i ka kushtuar rreth 9 miliard dollar Izraelit dhe ka presion të jashtëzakonshëm financiar mbi shtetin dhe mbi financat e shtetit. Edhe në dimensionin ushtarak, Izraeli fillimisht
intercepton të rreth 95% të raketave iraniane, pra i kthente mbrapsht. Pas kjo normë ka rënë ndjeshëm. Rreth 27% e raketave të Iranit nisën të godasin objektivat. Irani ka lëshu 650 raketa gjatë konfliktit dhe shumë prej tyre kanë qenë shkatërruese në Izrael, madje edhe kur janë interceptuar. Nga ana tjetër, Irani është duke pretenduar se dëmet nga lufta arrin 270 miliard dollar dhe se infrastruktura shtetërore e Iranit është pothuajse e rrafshuar. Dhe edhe pse tensionet pra janë shumë të larta dhe ka rreziqe për përshkallëzim, përfshirë përplasje me Kinën ose mbylljen e rrugëve detare, ka edhe sinjale të forta për negociata. Ju e dini, përfituesit më të mëdhej janë lojtarë të mëdhej në këtë lojë. Dobësitë ekonomike të Izraelit, presioni Arabisë Saudite dhe hapja relative e Iranit për marrëveshje dhe negociata na tregojnë sot se palët mund të shmangin një luftë të re, të paktën për momentin. Mos flini gjumë, sepse nuk mbaron kjo histori kaq kollaj. A kupton në thelb, miku im që më dëgjon, se çfarë po ndodh realisht? Nuk jemi duke folur për sanksione ndaj Iranit, po flasim për një blokadë totale që mund të rrëzojë një shtet nga brenda dhe një tronditje ekonomike për të gjithë ekonominë e planetit, sepse bllokimi i Kinës do të jetë tejet i rrezikshëm. Dhe pyetja këtu është, apo shkon bota drejt një krize të re energjetike, apo drejt një marrëveshje të detyruar pa cilën palët nuk bëjnë dot. Dhe këtu i rikthehemi edhe një herë planit për goditjen e Iranit. Nuk është më si më parë. Nuk është më si në të kaluar. Irani anashkalonte sanksionet, bënte kontraband naftë, kishte flota hije, bënte magazinim të naftës jashtë ujrave territoriale dhe të gazit. Tani situata është tejet e rrezikshme. Ndaj dhe në Iran ka nisur paniku, sepse nuk ka dalje, nuk ka hyrje. Të gjitha portet iraniane janë në presion të jashtëzakonshëm. Dhe jo vetëm ngushtica e Hormuzit. Kujdes, të gjitha pikat e tjera. Dhe kjo do të reflektojë me mungesë ushqimi në Iran, me mungesë ilaçesh, mungesë të gjitha produkteve dhe materialeve industriale. Dhe efekti më i rrezikshëm që pritet të ndodhë në Iran është rrëzimi, zerrimi i monedhës iraniane nëpërmjet inflacionit pa kontrollueshëm. Një skenar që i ngjan asaj që ndodhi në Venezuelë në kohën e Nicolas Maduros. Pra, nuk kemi të bëjmë thjesht me një krizë. Është një rrezik kolapsi i cili duhet kuptuar me qetësi, pa tifozllëk, sepse vetëm ashtu mund të kuptojmë lojën reale siç po luhet. Po dridhet bota në këtë moment pas një përplasje të mundshme mes Amerikës dhe Kinës, në fakt, në teori, po të analizosh në teori, teorikisht, duhet kishim tani rritje çmimesh katastrofike. Por, vazhdojnë tregjet globale të jenë relativisht të qeta. Pse po ndodh kjo? Sepse eksportet iraniane janë rreth 1.5 milion fuqi naftë në ditë. Kjo sasi në këtë moment po zëvendësohet. Kina po zëvendëson naftën iraniane me atë ruse. Rusia është duke bërë namin, Putini është duke bërë lek. Nafta ka kaluar $100. Dhe kjo do të thotë një gjë shumë të rëndësishme. Tregjet e kanë gëlltitur, e kanë përthithur, e kanë përtypur krizën paraprakisht. Por mos harroni, kjo është vetëm sipërfaqja. Kjo është vetëm maja e icebergut. Këtu na vjen në lojë Europa. Nga gjithë kjo panoramë, cila është frika e vërtetë e Europës. Europa, miqtë e mi, nuk ka frikë vetëm nga Irani. Ka frikë nga një përshkallëzim i frikshëm. Sepse nëse bllokohet Hormuzi, nuk ndalet vetëm Irani, ndalet i gjithë xhiri persik. Dhe këtu fillon paniku. Dhe paniku është shumë më i rrezikshëm se kriza e vërtetë. Rezervat e karburantit të avionëve 1 deri 1.5 muaj.
rritje e kostove transportit, vonesa në furnizime në Europë. Europa po përgatit një takim urgjent të ministrave të energjisë të Bashkimit Evropian për të bërë gati për të gjithë skenarët. Miq tanë në Europë dëgjoni me kujdes. Skenari është i ngjashëm me krizën Rusi-Ukrainë dhe një rrezik tjetër i cili shfaqet për Europën, rënja e kërkesës globale, goditja e eksporteve europiane. Prandaj, kriza nuk është vetëm energji, është një zinxhir ekonomik global i cili pritet të trondisë Europën në orët, në ditët dhe në javët në vazhdim. Teori, hajde t'i shohim shifrat pak nga pak. Humbjet e Iranit janë katastrofike, vetëm nga nafta, Irani humbet 13 miliard dollar në muaj. Pa llogaritur petrokimikatet, pa llogaritur metalet, pa llogarit teknologjinë, pa llogarit dëmet të tjera anësore që lidhen me naftën. Por goditja më e madhe a din ku është industria farmaceutike e dëmtuar e Iranit. Mungesa e ilaçeve është me pasojë katastrofike humane dhe rritja e çmimeve të tyre. Dhe më e rëndësishmja është rënja e realit iranian, shkatrimi i monedhës, shpërthimi i inflacionit. Ndërkohë, një paralajmërim serioz shfaqet në skenë që është rreziku për krizë ushqimore globale. Kujdes, gjithë globi, krizë ushqimore. Dollari po forcohet, furnizimet po shtrejtohen, zinxhirët e furnizimit po prishen. Kujdes. Të shohim pak 3 sektorët kryesorë mbani shënim që mund të shpërthejnë. Kujdes, kjo që po ju shpjegoj nuk është tifozllëk. Nafta. Nëse rezervat nuk eksportohen, rezervat që janë, ndalet prodhimi. Irani ka maksimumi 2 javë para se të detyrohet të mbyll puset. 2 javë ka kohë. Petrokimikatet, kush është problemi i mbylljes puseve? Problemi i mbylljes së puseve për ekspertët që e din e kanë të qartë, mbyllja e puseve është problem shumë i madh për rihapjen e tyre pastaj. Petrokimikatet, goditet industria e plehrave kimik. 10% e prodhimit global vjen nga vendet e gjirit. Teknologjia dhe heliumi përdoret në mikroqipa, në mjeksi dhe në ushqim. Goditen mikroqipat, mjekësia dhe ushqimi. Goditje direkte për industrinë globale. Kjo do të thotë, do të goditet gjithashtu përveç këtyre aviacioni dhe turizmi që do të shkojnë pikjat me verën që po vjen. Çfarë po luhet? Mes Kinës, Rusisë dhe SBA-s. Në sfond po ndodh diçka e madhe, të cilën nuk duan ta kuptoni ju. SBA nuk do një rritje çmimesh. Irani nuk e përballon dot bllokadën dhe kjo do të thotë vetëm një diçka shumë të rëndësishme. Negociata me detyrim dhe përcaktim. Irani tashmë ka patur protesta për inflacion. Deri kur do të rezistoj Irani dhe inflacionit? Kjo është një pyetje e madhe, e ftohtë dhe që duhet kuptuar mirë. Këtu na lind një pyetje e rëndësishme kryesore. Kush po fiton nga kjo krizë? Përgjigjja është e qartë. Fituesi më i madh deri në këtë moment është Rusia, e cila është duke shitur më shumë naftë, është duke forcuar lidhjet me Kinën, po dobëson Europën. Ndërkohë bota po afrohet me një krizë që mund të shpërthejë në çdo moment. Disa të tjerë mendojnë, jo, Rusia dhe Putini tashmë që po bëjnë lek, janë hedhur tek preheri Trumpit dhe do t'i bëjnë golin Kinës. Ndërkohë që e gjithë bota është duke zirë dhe është në flak, presidenti Trump dërgon një general në Tiranë. A do të kthehet Shqipëria në një pikë dhe bazë ushtarake strategjike të SBA-s në Ballkan dhe cilat janë mesazhet? Miqtë e mi, ky nuk është një emërim diplomatik. Donald Trump ka zgjedhur një general amerikan për të qenë ambasador në Tiranë. Cili është mesazhi? Këtu
na ngrihen disa pyetje të rëndësishme të cilat nuk kemi asnjë shans pa u dhënë përgjigje. Askush nuk po e thot hapur atë që do t'ju a them pas pak. Pse një figurë ushtarake, nëse meritohet sigurisht, në një vend si Shqipëria, cili është mesazhi, cila është simbolika. Kjo nuk është diplomaci klasike. Ky është mesazh force, sinjal i koduar force i cili përcillet në Ballkan nëpërmjet një generali. Emri i generalit të nominuar është Erik Wendt. Nuk është zotëria diplomat, as nuk është politikan karriere, por është një personazh i mistershëm i cili vjen nga forcat speciale amerikane, të cilat ju e dini se çfarë detyre kanë, ju që i keni ndjekur këto histori sigurisht. Ka qenë NATO Special Operations Command, ka qenë në misione në Afganistan dhe në Kore, ka patur rol të jashtëzakonshëm të sigurisë në lindjen e mesme, ka patur marrë pjesë në operacione jashtëzakonisht të ndërlikuara ndërkombëtare. Ky nuk është profili një ambasadori klasik. Ai flet gjuhën koreane dhe flet rrjedhshëm arabishtën. Ky është një protokoll apo një embrim i siguruar, i avancuar sigurie. Dhe këtu kemi një mesazh të fshehtë për Ballkanin, të cilin duhet ta kuptojmë urgjentisht. Shqipëria në letër duket një vend i vogël, i papërfillshëm dhe madje shpesh bëjmë batuta në Facebook dhe në rrjetet sociale, ku e di Trumpi se ku bie Shqipëria. Por në hartën e vërtet gjeopolitike, e vërteta është pak më ndryshe. Shqipëria është anëtare e NATO-s, nëse mbetet NATO-ja, është port hyrës për në Adriatik, nyje mes lindjes dhe perëndimit, që duhet kontrolluar dhe po bëhet një betejë e përgjakshme për kontrollin e saj nga të gjitha fuqitë e botës në këtë moment. Dhe ky është një raport i cili nëse kuptohet thellësisht ndryshon gjithë ekuilibrat. Sepse ndryshimi i një generali, dërgimi i një generali nënkupton që SBA nuk po e trajtojnë më Ballkanin dhe Shqipërinë me diplomaci, por si zonë sigurie ushtarake për gjithë ata të cilën duan ta kalojnë Shqipërinë në pozicione të tjera. Është mesazh strategjik. Generali Erik Wendt vjen nga struktura që lidhen me NATO-n, me sigurinë, me operacionet super të komplikuara ushtarake në lindjen e mesme, me komandën ushtarake globale nga zona konflikti dhe inteligjencë strategjike jashtëzakonisht komplikuara dhe me impakt të drejtë në lojën globale. Kjo e lidh automatikisht Shqipërinë dhe Ballkanin me një hartë më të madhe se sa ajo që shohim ne, me lindjen e mesme. Atë që ju a shpjegoj natë për natë dhe më thoni për ç'na duhet ne, çfarë bëhet andje. Shqipëria lidhet me lindjen e mesme, me rrugët energjetikës dhe me lojën e fortë të ekuilibrave mes Rusisë, Amerikës dhe Kinës. Pra Shqipëria nuk është më një lojtar periferik dhe mesazhi për tinzarët e Tiranës është i qartë. Shqipëria është pjesë e lojës madhe dhe ju nuk i prishni dot rregullat e lojës madhe. Mesazhi vjen i fortë si ndaj politikanëve të Tiranës, të cilët janë bashkë dhe po e marrin Shqipërinë, po e çojnë diku tjetër, por edhe për Kinën dhe për Rusinë në Ballkan. Ka dy mesazhe të forta për secilin prej tyre me ardhmën e generalit ambasador. Ndikimi rus, investimet kineze, tensionet e brendshme rajonale dhe shtrirja tentativa e Rusisë dhe e Kinës për të shtrirë dominancën e tyre në Ballkan marrin përgjigje me një general ambasador. Dhe mesazhi është i qartë, është i drejtë për drejtë me emrimin e një ambasadori të pazakontë ushtarak. SBA është duke rritur nivelin e kontrollit strategjik për rajonin e Ballkanit dhe ky kontroll strategjik do të ndodhë nga Tirana. Një general në një ambasadë diplomatike nuk është diçka rastësore, është deklaratë e hapur force. Dhe pyetja më e rëndësishme që bëhet në këtë moment është pse tani vjen ky mesazh nga Washington? Sepse koha është kritike
bota është e turbullt, globi dhe planeti janë në tension, Europa është në krizë dhe e paqartë, lindja e mesme është drejt shpërthimit total, është e paqëndrueshme, është e pakuptueshme ku do të shkojë. Kriza energjetike globale është në pikën e saj të vëllimit dhe rivaliteti SBA-Kin dhe rikthimi i fuqisë ruse janë dy temat më të mëdha që kanë pushtuar planetin. Në këtë moment, këto janë kryefjala e të gjitha. Për ju që na thoni për ç'na duhet ne me andej, na fol pak për Shqipërinë. Ja pra, si kanë lidhje të gjitha me Shqipërinë. Amerika nuk po sjell ambasador në Shqipëri. Amerika po sjell struktura të reja sigurie, ushtarake për mesazh gjeopolitik, për të ardhmen gjeopolitike të rajonit. Në sipërfaqe duket si diplomaci, nuk është diplomaci. Poshtë sipërfaqes vlon një zjarr i madh, i cili përcjell mesazhe shumë të forta që duhen kuptuar nga të gjithë. Ballkani dhe Shqipëria po hynë në fazën e re dhe po bëhen pjesë e zemrës së konfliktit global dhe të këtyre ekuilibrave gjeopolitik. Dhe pyetja më e rëndësishme që na ngrihet në këtë moment është, a është ky emërim i generalit Wen politik apo fillimi i militarizimit ushtarak të rajonit Ballkanit? Unë jam Krishtik Osmani për ju që më ndiqni për herë të parë, qofse keni dëshirë, ma jepni përgjigjen për këtë pyetje që bëram, qofse shihni të vlefshme këtë që shpjeguam deri tani, bëjni like, share, subscribe, abononi në kanal ju që jeni në diaspor, çojeni linkun pjesës tjetër shqiptarëve dhe shpresoj që zhvillimet e ardhshme të minutave dhe të orëve të ardhshme do t'ja shpjegoj në orët të vijim, si gjithmonë në darkë, në mënyrë të shpejtë, pa ju bezdisur, pa ju lodhur ju, pa më lodhur ju mua, dhe gjithë bashkë përpiqemi të japim një kontribut të vogël kombit, antarësisë së kombit që do të kuptoj, dhe atyre të cilët duan të mësojnë zhvillimet i jashtë tifozliqeve, jashtë sharlatanëve, jashtë spekulantëve, me të cilat janë mbushur mediat e shiturat të Tiranës, që kanë vetëm një qëllim, shpartallimin përfundimtar të racës dhe të kombit shqiptar. Të gjitha këto detaje ju tregojnë qartësisht të gjithë miqve të cilët më shkruajnë poshtë të komentet, o Krishtik na foli çik për hallet e Shqipërisë. A kuptuat si lidhen hallet e Shqipërisë me lindjen e mesme? A kuptuat vendimin amerikan? A kuptuat çfarë luhet? A kuptoni si janë të ngushtësisht të lidhura ekuilibrat global me lojën e Tiranës? Këta në Tiranë nuk janë lojtarë, këta janë mjete që përpiqen të dredhojnë tek loja e madhe dhe që u ka ardhur data e skadencës. Duke ju falënderuar shumë për mbështetjen tuaj dhe për kohën tuaj të çmuar, ju lutem çojeni këtë video pjesës tjetër shqiptarëve dhe rishihemi deri në darkë. Qofshi ju dhe dashurit tuaj në kujdesin e Zballit sot.